publikuar sondajet duke arritur një fitore befasuese nda rivales e ti për presidencën amerikane Hillary Clinton. Multimiliarderi triumfoi në garën për shtëpinë e bardhë, duke të kaluar 270 votat e kolegjit elektoral që i nevojiteshin për fitoren. Trump rezultoi suksesshëm në shtetet që konsideroheshin fush betej, në Florida, Ohio dhe Karolinën e Veriut, pra i siguroi edhe votat elektorale në Texas, Indiana, Tennessee dhe Alabama. Rivalja demokrate mori New Yorku, New Jersey, Massachusetts, Illinois, Virginia, Kaliforni dhe Washington. Ajo nuk mundi të merte ato shtete që konsideroheshin bastionet republikanve, si Georgia, Arizona apo Utah. Thuaj se 9 nga 10 votues me ngjyrë, dhe 2/3 e latinve votuan për Clinton, por kjo nuk mjaftoi, pasi më shumë se gjysma e votuesve të bardh mbështetën Trump. Lajmi fitores u prit me brohoritje në kampin republikan, por me lot në atë demokrat. Në fjalimin e fitores, Trump u shfaq me një gjuhë krejt tjetër nga ajo e ditëve të fundit, duke falënderuar si pari rivalen Clinton. A call from Secretary Clinton. Hillary Clinton më telefonoi dhe më uroi për fitoren. Edhe unë e falenderova për fushatën. Ajo ka punuar shumë. Jemi mirënjohës për shërbimin që i bëri vendit. Trump përcolli mesazhe bashkimi duke kërkuar që amerikanët të lënë pas ndasit. I say it is time for us. Tani është koha që amerikanët të mbyllin plagët e përçarjes dhe të bashkohen të gjithë. U premtoi qytetarëve se do të jem presidenti të gjithëve dhe kjo është shumë e rëndësishme për mua. Premtoj të punoj edhe me ata që nuk më mbështeten për të bashkuar vendin tonë të madh. Fushata jonë ishte një lëvizje e madhe, nga njerëz që duan një vend më të mirë për veten, familjen. Është një lëvizje që përfshin të gjitha racat, gjinitë, fetë, për ta bërë Amerikën të madhe sërish. Ne do ta rindërtojmë vendin, edhe do të rilindim ëndër